3 victima nga COVID-19 numrit të vdekurve nga koronavirusi që nga shfaqja e tij ka arritur në 97, ndërsa vetëm në 3 ditët e fundit kanë vdekur 15 persona të infektuar. As për këto vdekje, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës nuk e dhënë detaje. Ato vetëm janë shtuar te numri i përgjithshëm i të vdekurve, ku thuhet se